Bashkia TPLN në kuadër të hartimit të buxhetit 2023, paketës fiskale 2023 dhe programit buxhetor afatmesëm 2023-2025 zhvilloi dëgjesën publike me komunitetin e njësisë administrative të qytetit. Në këtë dëgjesë ishin të pranishëm përfshirë mjaft qytetar si dhe autoritetet e pushtetit vendor. Gjatë këtij takimi u diskutuan rreth punëve të zhvilluara nga kjo njësi vendore dhe u përmendën projektet që do realizohen në të ardhmen në favor të këtij komuniteti. Në infrastrukturë, e cila është një vend të rëndësishëm në punën tonë. Sipërfaqja e Gjelbërt zënë sipërfaqja prej 4.1 hektarësh. Sheshe pastrimi 9.5 hektarësh. Ku përfshihen dhe bloqet e panimit për të katër lagjet e qytetit. Shërbime si pastrim, gjelbërim, ndriçim, furnizim me ujë kanë qenë dhe do të jenë 24 orë në shërbim të qytetarëve në të gjithë territorin e njësisë administrative. Ndriçimi rrugor i qytetit nga ndërhyrjet e bëra është përmirësuar, por ka dhe vend ku duhet të ndërhyjmë, si lagja Demokracia dhe saksisht në Majkosh, Corodol dhe lagjen Mustafa Matohiti pas muzeut. Gjatë vitit 2022 kemi pasur kërkesa për shtim kontenierësh, ndriçim rrugor, shtim e hapësirave publike, të cilat janë plotësuar. Me fondet e bashkisë janë mbuluar të gjitha shërbimet, si pastrim, gjelbërimi, rrugë ndriçimi në të gjithë territorin e njësisë. Jemi në fazën përfundimtare për asfaltimin në dy bloqe pallatesh, në lagjet Selam Musaj dhe 15 shtatori. Politikat e bashkisë janë hartuar për të kontribuar në rritjen e qëllimeve të më poshtë me afat gjatë. Rritja e transparencës ndaj komunitetit, bashkëpunimi dhe aktivizimi i tij në shkallën më të lartë të vendimarrjes së përbashkët. Krijimi i kushteve për të thitur investime bazuar në studime dhe projekte konkrete për përmirësimin e infrastrukturës për të plotësuar kushtet, nevojat e biznesit, industrisë dhe të përmirësuar kushtet e jetesës. Sigurimi, përmirësimi, standardizimi dhe lehtësimi i shërbimeve të bashkisë, që të përshtatet nevojave të komunitetit me më shumë efektivitet. Krijimi i kushteve të domosdoshme për përmirësimin e mëtejshëm të shërbimit arsimor, kulturor, sportiv dhe shëndetësor. Krijimi i hapësirave të cilat stimulojnë gjallërimin e bizneseve të reja. Mbajtja e vendeve ekzistuese të punës dhe nxitja e investimeve për të hapur vende të tjera. Vlerësimin e projekteve dhe lidhjet e tyre me programet e shpenzimeve publike. Cilësinë e lartë e jetesës dhe zhvillimin urban në qytetin tonë. Hartimi i projekt buxhetit afatmesëm 2023-2025 është bërë bazuar në ligjin 139/2015 për veçqeverisje vendore, ligjin 9936 për menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë, ligjit 10296 për menaxhimin financiar dhe kontrollin, ligjit numër 68 të vitit 2017 për financat e veçqeverisjes vendore dhe udhëzimet e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë për procedura standarde të përgatitjes së buxhetit afatmesëm në njësitë e qeverisjes vendore. Hartimi i buxhetit për vitin 2023-2025 është kryer pas një pune gjithëpërfshirëse të administratës së bashkisë, anëtarëve të këshillit bashkiak, njësive administrative, komunitetit të biznesit, komunitetit të banorëve, si dhe aktorëve të ndryshëm të shoqërisë civile. Përgatitja e buxhetit është paraprirë nga dëgjesa dhe komunikimi me publikun. Promovimi i transparencës në krijimin e instrumentave financiare ndaj komunitetit për bërë një detyrim ligjor për organet shtetërore, por në fakt është një detyrim moral që kanë institucionet e qeverisjes vendore ndaj komunitetit që përfaqësojnë. Një lajm të mirë kemi që me buxhetin e qeverisë me marrë tani atë që të gjithë kemi ndërruar, të gjithë kemi premtuar, e të gjithë me shumë dëshirë duam që ta shikojmë realitet investimin brenda kalasë. Ka filluar lodhi i parë, është lidhur kontrata, do të ketë dhe një dëgjesë publike në gjithë banorët, ku do të preket çdo pranes, do të ndërhyet në infrastrukturë, do të ndërhyet në rrjetin e brendshëm, në ndërçim dhe në restaurimin e të gjitha banesave, duke marrë formën që ajo ka në aty të jetë një burim ekonomik për ardhura shqiptare për familjarët, por edhe për ne të gjithë. Jo të legjen, por të gjithë si në administrative dhe pak më gjërë e mojë. Nuk do të cënoj në kuptimin e mirë fjallës, se jemi dhe direkt me të registruar aty që të mund të hamë fjallë me një vjerë, nuk do të cënoj në anë sociale
duke hiki banorët do të vjetin jashtë. E tim shumë mirë që Kalaja është pa registruar, por e kemi menduar, lideruar që të mos kryejmë problema sociale, të mos ta shpopullojmë Kalajën, por ta shirojmë nga ato uzurpimet e mureve të Kalajës, ato si që bëtë dhe në fazën e parë. Investim tjetër, që e ndajmë në që kemi në proces të qeverisë, është edhe për e të parë qeveria ka marrë një misë për restaurimin e fasadave në sistemë kapot për kursimin e veçasës energjisë. Jitë pashve dhe i përshurbejmë atë shumë energjia në mëzë në të periud. Kemi aplikuar për 33 fasada, gjithë projekti IDON, edhe unë këtu kam kënajsim të ndaj me gjithë ju, duat të falenderoj gjithë atë grupin e këtë, gjithë atë në shtetë, dashamirës, që në kanë në vështetu financiarisht dhe mëndërisht me projekte. Se si që shikoni vetë ju me bugjetin e të ardhur e tona në nuk mund të bëjtë të parashikojmë. Kështu që kemi 18 projekte dhe gjitha këto projekte janë bërë nga vëzëtër tanë, gjithë nga bitë tanë, nga bashkëtër tanë, janë bërë donacionë. Kjo dëgjes për bashkin të Pelen ishte përmbyllësia, pasi u organizuan takimet të tilla me komunitetet e njësive administrative, Kurvelesh, Qëndër dhe Lopës.